Eksportet e burimeve energjetike kanë ofruar një burim të qëndrueshëm të ardhurash për Rusinë, pavarësisht sanksioneve të forta ndaj sektorit të saj financiar. Shtetet e Bashkuara vepruan të vetme, por në konsultim të ngushtë me aliatët evropian, të cilët janë më të varur nga importet ruse të gazit natyror dhe naftës. Evropa plotëson 1/3 e nevojave të saj energjetike me gaz natyror nga Rusia, ndërsa Shtetet e Bashkuara nuk importojnë gaz natyror nga Rusia. Çmimet e karburantit kanë arritur në nivele rekord prej gati $1 për litër në Shtetet e Bashkuara dhe Presidenti Biden është nën presion nga i gjithë spektri politik për të bërë diçka, megjithëse nuk ka konsensus mbi atë që duhet bërë. Në javët e fundit, shtëpia bardhë ka zhvilluar në heshtje takime me prodhuesit e naftës, duke përfshirë Venezuelën, e cila ka marrëdhënie miqësore me Rusinë për të diskutuar burimet alternative të naftës. Zyrtarët e shtëpisë bardhë janë takuar gjithashtu me zyrtar saudit dhe iranian, dhe këto diskutime varen nga shumë më tepër se sa furnizimi me naftë, tha zëdhënës Jasaki. Arsyeja më e rëndësishme për ne ka qenë përqendrimi në këto diskutime me iranianët dhe partnerët tanë të grupit P5+1 për të parandaluar Iranit të prodhojë armë bërthamore. Kjo është arsyeja pse ne jemi duke diskutuar këto çështje. Ne jemi afër arritjes së një marrëveshje, por ende jemi duke punuar në disa komponente të rëndësishëm të saj. Sigurisht që diskutimi i çështjes së naftës është pjesë e këtyre negociatave, por arsyeja më e rëndësishme është të parandalojmë ata nga prodhimi i një arme bërthamore, tha zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Jen Saki. Presidenti i Ukrainës ka ditë që ka kërkuar ndalimin e importeve të naftës e gazit nga Rusia. Ja si u shpreha i dje, hera e fundit që i bëri thirrje presidentit Biden që të bojkotoj naftën ruse. Bojkot rusiskogo eksport. Sanksionet duhet të përfshin bojkotimin e eksporteve ruse në veçantit të naftës nga Rusia, mund të quhet embargo ose thjesht justifikim moral, ku refuzoni të jep një para terroristeve. Bojkotoni importet nga Rusia, nëse ata nuk duan të respektojnë rregullat e botës së civilizuar, ata nuk duhet të kenë qasje tek mallrat dhe shërbimet e ofruara nga bota e civilizuar, tha presidenti Zelenski. Para fillimit të sulmit ndaj Ukrainës, nafta dhe gazi përbënin më shumë se 1/3 e të ardhurave për Rusinë. Çmimet e energjisë u rritën pas sulmit ndaj Ukrainës, duke i bërë eksportet ruse edhe më fitimprurëse.